Derisa në drejtësi kritikohet se po I shkelin edhe ligjet, por edhe premtimet, çka ka bërë kjo qeveri në fushën e ekonomisë për 100 ditë, pos që ka takuar përfaqësues biznesësh. Realisht atë kësaj 100 ditë që ne kemi prit që do të ketë në një pako të mbështetjes, e cila po diskutohet, po ende nuk është diçka konkrete në të cilën bizneset do të kishin mujt me pa. Ma efekshme, të ne gjatë kësaj kohë si ode afarizmit kemi pas kontakte dhe kemi kontakte të vazhdueshme me qeverinë duke I prezentu edhe problemet edhe kërkesat e bizneseve të cilat janë edhe për përkrajet e menjëhershme, qoftë me pako, qoftë me infrastrukturë ligjore e cila është ekstreme nevojshme. Dhe gjatë kësaj kohë kemi pas takime, dje kemi pas edhe me Ministrin e Bujqësisë, para dy dite me Ministrin e Tregtisë dhe takime të tjera, kontinuitet me Ministrinë e Financave, ku jemi të shpalos kërkesat dhe nevojët që I ka biznesi për me përballu këtë sfidë. A I ka folur edhe për ndimat simbolike që u janë dhënë bizneseve gjatë qeverisje sa Avdulla Hotit, e disa prej të cilave, qeveria Hoti publikoj duke bërë me gisht se dikush mori shumë para. Po thomë, këmë bëjmë një shumë dvogën krasim me investimet që I ka dhe argjimit që I ka biznesit, sepse kjo shumë nuk e ka mbulu as për safër të pagën e një mujt e një pëndori. Shumë ka qenë ekstreme vogën dhe nuk ka ndiku shumë në qopë se biznesit nuk ka mujt me mbjetu nga fuqia vetë. Atëherë shumë ka qenë ekstreme vogën për përkraje, sepse kemë pas pagat janë shumët maja se sa shumë 170 €. Ndërkohë që qeveria ju ka dhënë pagat pljota punëtorëve në institucionet shtetërore pa punu. Dhe me thonë, kemi të bëjmë me punëtorë që ka dhe një vetë që nuk ka shku në punë dhe këmerë pagat pljotë. Dhe që kjo është quhet diskriminim.